Për të gjithë ju që nuk e dini se çfarë të bëni me jetën tuaj, mos e vrisni mendjen pasi mendojmë ne për ju. Unë jam Redi dhe kjo është agenda e javës tuaj. Për të gjithë apasionuarit e muzikës elektronike, kam në fund një event open air. Rikthehet Psy Night në Tufin. Në datën 17 shkurt, në orën 9 të mëngjesit, fillon eventi dhe do të keni mundësinë që të argëtoheni deri ditën tjetër, pra ditën e diel 18 shkurt. Do të ketë një DJ nga Greqia, i cili quhet Xumanxhi, dhe shumë DJ të tjerë lokal të muzikës Psy. Kështu që nëse ju ka marrë malli për pak muzikë të mirë elektronike, bëni mirë që të shkoni në Tufin. Data 15 shkurt ju pret në Cineplex me premier edhe me Superhero Night. Do të keni mundësinë që të shihni filmin më të ri nga Marvel me superheroin që është Black Panther, që është filmi i parë për vitin 2018 me superheroin. Gjithashtu do të keni mundësinë që të shihni premier dhe filmin për fëmijë Anchors Up dhe filmin horror Winchesters. Në 7 sallat e kinema Cineplex do të keni mundësinë që të shihni edhe filmin 12 Strong, All the Money in the World, Downsizing, New Malone, Den of Thieves, Maze Runner and the Death Cure, Tad the Lost Explorer and the Secrets of King Midas, Jumanji Welcome to the Jungle, dhe sensacionin, sigurisht që e keni akoma në kinema, 50 Shades Freed. Në çdo fundjavë në teatrin eksperimental Kujtim Spahi Vogli do të keni mundësinë që nga ora 10:30 deri në orën 12:00 të keni mundësinë të shihni shfaqjen për fëmijë Safari Libjas. Çdo fundjavë do të bëhet kjo gjë dhe pikërisht ditën e diel, kështu që pse jo, të dielën ta nisni me një aktivitet për më të vegjëlit e familjes dhe pastaj të gjithë ditën t'ia dedikoni familjes tuaj. Në Kinema Millennium, ku keni mundësinë që të shihni filmat më të fundit pa u larguar nga qendra e Tiranës, keni akoma mundësinë që të shihni sensacionin botror 50 Shades Freed. Dhe mos harroni që nga data 15 shkurt ditë e njëjtë, do të keni mundësinë që të shihni filmin e parë për vitin 2018 të studioeve Marvel, Black Panther. Kështu që mos zguroni dhe shkoni në Kinema Millennium. Këto ishin të gjitha eventet që ne ju propozonim për këtë javë, për më shumë informacion, vazhdoni të ndiqni InTV. Kalofshi mirë!